Ajo është pjesa aleancës para të mëjnë e Kosovës, dhe unë besoj që në të ardhmen ne duhet të jemi edhe më shumë, të provojmë të jemi edhe më të angazhuar, më të fokusuar që të me vendimet e partisë. Në demokraci, vendimet me shumicë votash duhet respektohen maksimalisht nga të gjithë. A mund të merret ndonjë mas ndaj saj? Po jo, se... Shamal PDK-ja për ashtoj një deputete cila mori pjesë po ashtu në votim. Ne tash... Kundër vullnetit e partisë. Ne do të kemi rast sigurisht të bisedojmë edhe në kryesinë e partisë. Unë jam njëri nga nën kryetarët e partisë. Edhe sigurisht do të diskutohet edhe brenda grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ajo nuk mendoj që e ka zgjedh momentin më të përshtatshëm për të kontribuar në zgjedhjen e presidentes, për shkak se partia ka menduar ndryshe, po sidoqoftë ajo mbetet një kolege e mirë, e cila presim, domethënë që të sqarohemi edhe më tutje gjatë procesit, do ta bisedojmë kolegialisht edhe kryesi edhe bashkë me të.